Pa tjetër, çmimi par ka qenë si restorandi më i mirë për vitin që ishte. Dhe pasaj erdi viti i suksesit në 2016 me tre seri vlerësime më të mira, me kapelen e artë, llogar gjendë, shefi më i mirë për 2016. Dhe vinin vlerësimet dhe vinin vlerësimet se në radhë parë ishte ajo që se mund që puna tregon dhe puna na puna vlerësohesh.